Një ditë pasi njoftoi nisjen e procedurave të divorcit me bashkëshortin e tij Monika Kryemadhin, Ilir Meta mblodhi kryesinë e partisë Liris për të argumentuar këtë hap personal. Meta tha se me Kryemadhin e ndan kauzat politike ndër vite, duke nënkuptuar se deklarata e kësaj të fundit se mbështete e bashkëpunon me SPAK sodhi ndarjen përfundimtare deri në divorc. Ky vendim ka qenë më i vështirë në jetën time, por është objektiv dhe nuk është as i rastësishëm dhe as i çastit. Marrëdhëniet tona kanë pësuar një krizë të fortë që nga vendimi i saj si kryetare e LSI-s për djegjen e 19 mandateve, qëndrimet e vazhdueshme sistematike të saj, krejtësisht në katë të kundërt të kauzave që unë mbroj dhe që krijojnë konfuzion dhe paqartësi në publikun e gjerë, duhet të merrni në fund dhe vendimi im i jep fund çdo paqartësie, dileme dhe stresi sistematik të panevojshëm. Presidenti i Partisë Liris qaroi se me deputeten Kryemadhi nuk ka patur asnjë konflikt personal dhe nuk po ndahet për çështje familjare. Ky vendim i imi nuk lidhet me rolin dhe raportet me të si grua apo si nën e tre fëmijëve tan të mrekullueshëm. Nuk po ndahem me një grua për një grua tjetër. Por Meta nuk kupton se në këtë raport ka patur tentativa pengmarrje dhe shantazhi. E mora këtë vendim për të shkuar deri në fund betejës me mafjen, e cila pengmarrjen dhe shantazhin e ka në natyrën e saj më të errët dhe më të ndyrë. Mafja ka dhunuar jo vetëm sovranitetin dhe kushtetutën, por edhe normat tona zakonore, që janë shumë të hershme dhe që na kanë mbajtur si popull dhe si komb edhe kur nuk ishim shtet dhe kushtetut. Të njëjtën, presidenti i Partisë Liris njoftoi se ka depozituar një padi në gjykat për zgjidhje martesore me deputeten Monika Kryemadhi, me të cilën kanë patur një martesë 25 vjeçare, e cila sodhi në jetë tre fëmijë. Marrëdhëniet mes tyre kanë qenë të acaruara dhe të ngrira prej vitesh, por fundi duket se ka ardhur pas thirrjes së të dyve në SPAK javën e kaluar. Monika Kryemadhi dhe Ilir Meta janë në hetim pasuror, por ky fundit pasi u pyet nga prokurori Sotir Klapi, deklaroi se për çështjet pronësore dhe transfertat bankare nuk ka asnjë përgjegjësi. Dhe për këtë SPAK duhet të pyes vetëm Monika Kryemadhin.